Drejtori i Agjencisë për Kadastër të Patundshmërive të Maqedonisë Slav Çetërpivski tha se në nënshkrimje memorandumit paraqet bazë për bashkëpunim mes institucioneve në sferën e kadastrës së patundshmërive, vlerësimin e patundshmërive, matjen e kufive shtetërore, hartografinë, geoinformatikën dhe vendosjen e infrastrukturës në të dhënat hapësinore përmes shkëmbimit të përvojave, personave ekspertë dhe informacioneve me qëllim të zhvillimit të administrimit efikas dhe të qëndrueshëm të trualit. Bashkëpunimi vendosur mes Agjencisë për Kadastër të Patundshmërive dhe Zyrës për Regjistrim të Pasurive të Paluqme të Shqipërisë do të realizohet përmes takimeve të rregullta të përfaqësuesve të të dy institucioneve, që kanë për qëllim shkëmbimin e njohurive dhe praktikës së mirë në vendosjen e kadastrës së patundshmërive, menaxhimin dhe shfrytëzimin e sistemeve globale satelitore të navigacionit, që janë në nivel kombëtar, kadastrës nëntokësore dhe vendosjen e infrastrukturës të të dhënave hapësinore, si dhe realizimin e nismave për bashkëpunim të kufitar. Nga ana tjetër, drejtori i Zyrës për Regjistrimin e Pasurive të Paluajtshme të Shqipërisë, Ilirian Muho, tha se memorandumi i mirëkuptimit krijon bazë të bashkëpunimit institucional në fushën e administrimit të tokës dhe të shkëmbimit të përvojave me përfitim të dyanshëm. Bazuar mbi ritmin e rritjes vjetore të tregut global të përdorimit sistemit satelitore të pozicionimit gjeografik, i cili është rreth 7%, dhe prurjet e synuara mbi bazën e këtij tregu, që pritet të jenë rreth 290 miliard euro pas 7 vjetësh, bëhen të nevojshme hartimi i politikave të zhvillimit të sektorit sistemeve satelitore të rritjes global, duke krijuar mundësinë për rritje të aktiviteteve apo të krijimit të aktiviteteve të reja të biznesit, krijimin e vendeve të reja të punës dhe rritjen e të ardhurat për qytetarët tanë. Në kuadër të marrëveshjes do të shkëmbehen të dhëna nga sistemet e navigacionit përmes stacioneve kufitare në Dibër, Ohër dhe Manastir, nga ana e Maqedonisë dhe të dhënat nga ana e Shqipërisë përmes stacioneve kufitare në Korçë, Librazhë dhe Kukës.